ya schon wieder bei mir. Kacientata nie zet cię, szar. Nie zet. Sajer cię wienkio dat. Duchet z kujam kryminel. Man nuk më beso që djali më shgjall. Më kanë të në shumë gënjeshtra. Me gjitha të kur më thanë se e kishim parë, dhe se shgjallë, unë jam e lumtur, vetëm sa ta shikoj me sy, do t'i besoj të gjithë, vetëm atëherë. Nuk kam më fuqi, jam e lodhur. Ja njëri më i lumtur në botë, po të më thoshin sa e shenjë të gjallë. Shë të mërshme. Vjen të uloras, po më gjitha të shpresoj se do t'a gjejmë. Ju lutem, ndimoni. Urimi, vajzë, po të bëhesh me djallë. Por, do të kesh një linje të parakoshme. Mos u qetëso. Çdo gjë është normal. Fëmija shumë mirë. Megjithatë, duhet pasur kujdes, sepse është një periudhë delikate. Pastaj, me sa shikoj unë, edhe ju vetë jeni pak delikate. Më duhet të bizetoj diçka dhe me burin tuaj, duhet i theme dhe ati disa shtë. Po, unë nuk jam e martuar. Pasta, desha ta hesh. Pse desha ta hesh? A i do më vrasin, më tha hishe, pastaj... Aborti lejohet me ligje, po jo? Vesë se ligje është i ftohtë. Është që heshë u më ndjenjat. Dë gjëmë e vajzë. E kuptonë se qëfa këndronë në të bëshë. Do të vrasë është një jetë. Shtu është do të vrasë është një jetë. Dhe jetë anë ebet vetëm njerë, apo jo? Po nuk mundem të rritë vetëm. E kuptoj, po në dë gjëmë mua. Nëse bënd të krypë, se të pëndohesh për gjithë jetë. Nuk është e drejtë të vrasësh një fëmijë për një arsye banale. E di qëfar unë njofë një shpi fëmijë, ku i gurmullojnë ta fëmijët. Unë do qojmë atyë. Pasaj, me kalim një kohës gjërat më të ndryshojnë. Së pa i kuptojë. Fara e thjeshtë, ta qojmë një shpi fëmijë, të jetoj lundu. Ka dhe një rrug tjetër. Ata dhe qëndrës mund të gjerë një familje dhe të abirësojnë. Në shikon sa ndryshe është në mjëra si kërkove të zhjithësh? Por unë nuk mundem. Mirë si të duash, është e drejta jote. Vetëm se kjo ka rrezik për jetën tuaj. Dhe mund mos keni më fëmi. Hajde nesër në gjesë, bëjmë disa analizat. Dhe shikojmë qërë mund bëjmë. D'akord? D'akord. Mirë pafshë. Atë shikoj që i gjatë i si jeti? Edhe, ja të gjemi pak me veshë qënë që. Rrit, ma më që kështu. Rrit, hape për gojë. Mirë.
Thank you.